sot një tjetër takim i cili do tjetë më receta super të shishme nga duart e zonjës Vjolca, dy ide të shkëlqyera, dy ide që besoj do t'i shioni shumë kur t'i provoni, e gjithashtu do t'flasim për filmat. Konkretisht për një tjetër film shqiptar që shumë shpejt do të shfaqet në kinema dhe bëhet fjalë për Njerëz dhe Fate 2. Besoj Njerëz dhe Fate e keni ndjekur në vitet 2000 në fillim, kur ka qenë serial dhe besoj të gjithë e kanë idenë atij serialit, historisë që fshihej pas, personazhet i njohin shumë mirë. Nuk do të mbetemi vetëm tek Njerëz dhe Fate, po në përgjithësi te nostalgjia dhe filmat shqiptar. Megjithatë, ne shohim si gjithmonë përmbajtjen. Zbulojmë së pari recetat e zonjës Vjolca. Çfarë kemi sot? Receta e parë do të jetë pul me rosnica, ndërsa receta e dytë do të jetë një ëmbëlsirë me krem kungulli. Rikthehet Njerëz dhe Fate, seriali që mbërtheu shikuesit në vitet 2000. Dhe së bashku me të ftuarit, pse i duam kaq shumë filmat e vjetër shqiptar? Normalisht mund të bëjmë edhe një krahasim. Kasti i mrekullueshëm i aktorëve, fabula, mesazhi që përcillnin e të gjitha me radhë. Të mos harojmë kemi edhe quizin e Komodita Home ku do të luajmë me një tjetër dhurat, pasi herën e kaluar u fitua jastëku, dy jastëk Tencel që u dhuruan. Tani të shohim cili do të jetë fituesi i radhës dhe çfarë do të marrë. Si thoni, sikur tani të shkojmë tek zonja Vjolca, të nisim me dy recetat, e para e kripur, e dyta e ëmbël, për bukuritë të gjitha të mirat. Më mëson se çdo bëj gjithë ditën. E kështu ja. I bën 15 vjet i thash bashkë, gjithë jetën bashkë. Më më shumë ty. Se me të shtëpisë i thash. Faleminderit, faleminderit. Shumë faleminderit. Ja. Përgatisim një pul të mirë me rosnica sot, një pul që besoj të gjithë tani më e keni për zgjedhjen tuaj, sepse është pula shqiptare e freskët tik-tik. Dhe nuk ka kutit më mirë se sa pule që kemi ne në tavolin. Si shikon e shëndetshme, e pastër, e madje bukur. Është perfekte, edhe në pamje të parë. Kjo është pula e dytë që unë e kam pastruar. Këtë qafën edhe këtë pjesën e kurizit nuk e vura. E vendosim në frigorifer në një qese dhe sigurisht kur të bëj unë atë pulën që do zjej do ta filloj që herët në mëngjes ta zej për të bërë byrekun ditën e enjte. Do t'i vendos dhe këto copat e pulës sepse i japin shije, e forcojnë akoma më tepër. Sigurisht aty s'ka pjesë tuli, ka shumë pak. Po ma kockat janë ato që i bëjnë lëngun e shishëm. Absolut, atë është gjithë shija dhe vlera. Këtu ka marrë kofsha me të trashat e kofshës. Ishte një pulë ke 1 kg e 200. Po, 1.2 kg. Kemi dy kratë dhe pjesën e gjoksit pulës që i kam darë në dysh. Pra, këtu kemi kofsh edhe të trash kofsh. Kemi bërë copat pak si të më dha, do bëjmë roshnica. Tani, kur kemi bërë roshnica, përveç se atyre që na kanë parenderuar, i kemi bërë shumë mira, i provova, dollën dhe mund shpi, ka dhe një tek tuk dy që unë jo, kam gjetur adresën se si, që thot, roshnicat nuk janë roshnica nëse nuk ka hudhra. Historikisht, unë jam bërë gjysmën e flokëve kam e thinja, kur ne i bëjmë roshnicat si pilafin, nuk hedhim hudhra. Ndërsa, kur e bëjmë roshnicën si jahni, atëherë mund të hedhim hudhra. Tek jahnia hedhim dhe salsë. Edhe këtu, unë e kam provuar vetëm një herë të vetme, që kam hedhur pure domate, dhe çuditërisht më ka pëlqyer. Pse? Se roshnicat gatuan shkëlqyshëm pa qep. Unë, nëse vi këtu, vi me përvojën time, që mua personalisht, jo me shumë qep, që të bajera gjellë. Po,
një qep, rruga që bëjmë në proshnica është njësoj si pilafi. Mm-hmm. Vetëm se raporti roshnica dhe uj ndryshon. Tek pilafi është një mas roshnica, e supozojmë një gotë roshnica, dhe tre gota uj. Më falë, ke pilafi, një gotë oris, dy gota uj. Ndërsa ke roshnicat, kemi një gotë roshnica dhe tre gota lëng pulle në rastin konkret. Se dhe uj nuk i bëjmë. I bëjmë, madhi, këto duan zok fshati. Ta shofi qik. Se kjo më erdi sot mua. Dhe idealisht pra pulë ose zok fshati, po, që të ketë atë aromën e mirë. Shtu që ku mund të gjeni një zok fshati më të shishëm se tek... Tik-tik. Tek ajo që i thonë vetrina, kur ka, po, frigoriferi, tik-tik. Hapi parë që kam bërun, e kam pastruar, e kam darë pulën dhe kam ka urdisur shumë pak. Me sa? Me një gjysëm lugë e gjallë, për me thonë një lukë qaj gjallë. E ka urdisa sa u kap një qik kjo pisa e lukurës dhe më pas i hodha ujtë në dzetë, jo ujtë ftohtë, me qëllim që lëngjet e pulës, ato mos të bëthahet, mos të nëziri komplet atë shijen pula. Mm-hmm. Tani këtu do të hedhë shumë pak lëngë, për sëri që mos më thahet mishi, marë një garush të vogën, kam unë hapur furën... Unë faktër nuk i kam gatuar asë një herë me hudra, zonja Vjolca. Gjithmonë kam menduar që nene gjiku është aroma më e mirë. Edhe të. Nene gjiku është alternativë. Mm-hmm. Mund ka edhësh, mund mos ka edhësh. Ose gjallë, edhe qepa, këto të dyja janë po, që ka edhe qepa aroma. Është alternativë që mund ka edhësh, mund mos ka edhësh. Unë mua më shion pa ja hedh, por nëse unë nuk paragjikoj asë një zonjë në gatimin e vetë që bënë se është rrugë e saj. Ne edhe kur marim një gatim tradicional, duam, më nisër pas nisër më të më mbushet mundja të vendosa dhe në i perim këtu. Dhe përsëri, roshnica do them, roshnica, se roshnica është kjo. Produkti, pa. Produkti. Pastaj, këto tjerët mund të abim me mishingji, mund të abim me zokë fshati e ka, po edhe me mishingji bëtë shumë e mirë. Katerina, gatimi është krim të rritë. Unë do të hedhë këtu edhe pak një dy cifra gjalpi. Në rregull. Që mos më thahet dhe do të vendosim në furë. Mm-hmm. Unë kam thënë dhe herë tjetër, kur mishin e zjej që është me kockë, nuk hedhë, se kam pothuaj se është një pulë këtu, nuk hedhë kuba magi. Kurse kur e kam pak fare mish, ose kur e kam vetëm pjesën e gjoksit, aty hedhë, sot nuk do të hedhë. Janë pulat fantastike tik-tik, ato që ne, këtu në shi e shtëpie, i kemi për çdo recet që ka këtë përbërës kryesor, dhe ju sugjerojmë që t'i zgjidhni dhe ju, pasi janë pulat të cilat ushqen me lëndë organike, misër, soj dhe grur. E vendosim në furë. E vendosim. Fura në temperaturën 200 gradë. Do t'a lëmë një 15 minutë ose 20 minuta. 10 minuta e kam zjeru. Sa pula është mirë që të marrë një valë. Këtu tani kam lëngun e pulës që do t'a përdorë. Në grafik kam dhënë 1.5 gotë uj me rosnica. Do më thënë një gotë flaskur. Them gotë uj gjithmonë, se ndoshta nuk e cilësojmë gjithmonë, do t'jetë gota 200 ml-she. Në fakt, më thalë ma jo zonja që punon këtu bashkë me mua, ta, Vjolca, ne jemi shumë kalabalik, ta bëjë dy gota. Mm-hmm. Dhe unë kam vendosur dy gota, dhe do t'jetë 6 gota lëng pune. Si që thash, mua më shion shumë me qep, por, nuk është gabim edhe pa qep, do ka urdis këtu, do edhe njërë këtu. Rosnicat se si gatuhen, brumi, është vetëm miell, do më thënë, mund të them 7 lugë gjelle miell, me 2 kokra vezë. Shumë fare pak krip, e bërë një brumë, dhe si që patë dhe kur kishim tëftuar Mirelën këtu, që na i bëri rosnicat në grirë, të freskëta. Pasta i marri me i vunë ke grirë si a qepës, ose e lini të ftohët një qik brumin, mund t'i vendosni edhe në një rende, të dalin shkëllqyshëm. Mund t'i, ka shumë mënyra, shumë rrugë. Tani nëse ne do bëjmë sot rosnicat vetë, o, shumë punë dhe ishte për ato kohën që kemi. Ato du të thahen që të dalin këshu të fërmuara mirë kur i gatuajnë. Hidhëm këtu dhe pak fare vaj. Me olë Italia. Po. Një. Dy.
kaq. Sa të shkrin këto, po hedhë rosnicat, ndërkohë do gri qepën shumë, shumë hol. Nëse nuk do kisha një grirëse, si që kam unë grirëse në këtë vud, që ma bën grirën e qepës shkërqyshëm, do t'i grija me rende, që mos duke i fare mos duke, qepa. Mos të ndihet për konsumon. Një qepë kaq. Edhe më e vogël po t'ishtë, s'ka problem fare. O grirësen, o rende, po grirësen, besa e gri marë. Pash, qepa është alternativ. Ne këtu na pëlqen me qepë, do t'a bëj me qepë. Si ju pëlqen, mund mos na hidhi, jeni brënda recetës, jeni shkërqyshëm. Jeni të lirë t'i bëni recetat si të dëshironi ju. Këtu janë ide të cilat në fund rezultojnë shumë të shishme dhe për këtë jemi dëshmitarë të gjithë. Po besoj edhe ju që i qëndroni strikt recetave të zonjës Vjollca e keni vërtetuar sa të mira janë. Por në gatim ka krijimtari se cili bën atë që dëshiron. Është kush që ta ulim tani temperaturën se rosnica duhen vetëm të zverdhen, jo të na bëhen bojkafe. Dhe Katerina më ndihmon një çik këtu. Se më kujtua nga kjo kujdes më të bëjmë bëj kafe. Bëra biskotat me tahini. Dollën të mrekullueshme. Po? Po, vetëm një gabim të vogël e bëra. Në të kalimi i mjellit në tigan. Po? Sa shpet më kapi pak fare. Ajo nuk duhej dhe... Okej, të shish me dollën shumë, të shkrifta e gjitha, po... Sepse kupo sigur janë djeja pak atë aromën e mjellit. Dominon pastaj aroma e djegjes, si aroma e tahinit, po. Ato, edhe kur piqen, duhet jenë mund të ishtë barda, të verda. E, unë e po që e qipon mirë. Provoj, herë në dy të apë shkëqyshe. Herë në dy të apë më mirë, së dhe e me kujdeshme me mjellit. I gjithë se prejtë është këtë temperatura edhe këtu. Nëse ne i lëmë temperaturën këtu shumë të lartë. Kapet, direkt, edhe nuk arrinë do të... Ka rastë kur unë jam engeshme këtë qepën, që mos dalohet fare, ose i hedhë një kokër qepë edhe i zjejë së bashku me... Me pullën dhe pasaj heq fare qepën, ose e gri shumimot, e kaloj e bëjt, më varet nga koha që kam unë në dispozicion. Të gjitha rrugët të qoj në një shie, kështu që ja sa qepë do t'i hedhë. Kaq. Po thuaj se qerekun e qepës e lash këtu. Kaq. Me unë zeta një dhe të staj. Tani e marru në dorë dhe vazhdo ti me punët e tua. Ne thjesht do ledhim pak recetën, që të mos harroj. Këtu kemi besoj kumbullin, a shumë. Me zi po presta shohë atë recetë. Kam dhe diçka tjetër për të thëmë që kjo recetë mund të përfundoj rosnicat këtu, gatuani lëmë këtu, e pjekim pullën, sepse kemi marrë lëngun, ndërko, dhe i servirim, hedhim nga tenxheria, drejte në pjatë, pastaj nga pula e pjekur në pjatë. Por, mund t'i lëmë 15 minuta sa do atë në pulën, e nxjerrim, e shtrojmë, këtu kur t'jetë kjo jo që e ka përthithur komplet lagështirë, e shtrojmë, vendosim thelat e mishit sipër, dhe vendosim një 5-7 minuta në furë, gjithmonë jo tani me temperaturën 200 gradë, por në një temperaturë kështu më të moderuar ke 170-180 gradë. Po, hiç mos kemi rak tani, vazhdo, kaq kisha. Në rregull. Ne do t'i lexojmë pak recetën dhe më pas shohim vazhdimin e përgatitjes. Atëherë kemi pul me rosnica ose disa i thonë rosnica, disa i thonë rosnica, mund t'jetë dialektore, kështu që se kam hallë po na gjykojnë prap, po na thonë se i thua kështu. Do të dish një gjë që se s'po e them. Se duke e tha, i bëj kompliment ty dhe vetes. Kush të shef më shumë? Kush të ndjek më shumë? Ata që në duan. Që në ndjekin më shumë, janë ata që në duan. Që në shojnë me lup, tjetër gjë. Shkojmë tek receta. 1.2 kg pull tik-tik. Tu jemi 100% të sakt, nuk ka dyshim që kemi bërë zgjedhjen më të mirë. 2 lugë gjelle gjalp, 3 lugë gjelle vajulliri, 1 qep mesatare, 1 gotë gjysmë ujë rosnica, 2 lugë gjelle pure domate, 4 gota e gjysmë që janë gota ujë të mbushura me lëngë pule, krip piper të zi,
dhe një luk çajin energjik të that. Kështu pra receta e sotme ka pulën si një përbërës kryesor për shije, për arom e gjithçka tjetër që jep përveç pa llogaritur edhe vlerat ushqyese të pulës, do t'i kemi në një pjatë. Një pjatë e thjeshtë, një pjatë e shishme, një pjatë që i afrohet shumë atyre recetave pra tradicionale, ato që na do shtëpia, ato që na do shpirti kur i gatuajmë. Mund të bëjmë 1 milion, ne i themi në një shprehje saltanete në kuzhinë, po jo, ato tradicionale janë ato që na shijojnë shumë. Dhe pula futet tek përbërësit më të mirë për pjata tradicionale. Nuk largohen dot nga tradicionalja, sigurisht. Absolut. Ne bëjmë edhe receta moderne dhe bastore dhe mesdhetare dhe tuazuar nga gjithë ato nëna që kanë ndjerë me vajza jashtë që kur vinë sillin me vete edhe nga një recetë. Por siguro që ato kudo që janë i bëjnë recetat tona, se tregon fakti se si na ndjekin ne të gjithë zonjat edhe nga jashtë çdo cep i botës. Ju përshëndesim dhe ju duam fort. Rosnicat që të gatuan mirë dhe që t'jenë këshu, duhet të thahen. Prandaj quhen si zajre dimri. Nëna dhe gjyshet tona i kanë bërë në verë, i kanë futur në për qese bezeje, jo plastik asnjëherë. Qese, do më thonë, të endura në pambuk, për të qënë ato sa më të mira. Dhe i kanë ruajtur në vënde të thata dhe të erta. Erta, do më thonë, do lapë. Si pas studiuesve, disa të cilët shkencëtar, të cilët meren më shumë me studime fizike, thuhet, mendohet prej tyre që ne në ëndra jemi duke u dhëtuar në kohë dhe hapsirë. Pra në një farë mënyre jemi prapë tek vetja jonë, po në një dimension tjetër dhe e shohim në ëndër. Ajo, ndërgjegja e bën këtë gjë. Po, unë ëndra, me së drejtën, shumë shpesh o jam rrëzuar, o kam rënë nga lartësia, dhe nuk më bën sens që ti e munë, i bje që unë në dimensionet të ndryshme kaput. Më falë? Po sho ëndrën e një tjetëri. Nuk e di. Prapë, më... Jam tërkon me ankthe. Shumicën e rasteve. Shumë ankthe. Gjërat që kam frik më dalin në ëndër. Është kjo mund tjetë, frikra tona dalin në ëndër. Si duket zonja Vjoca, se që do të shtoj edhe pak starë? Po, do shtoj, pa tjetë që do shtoj, ja dhe në qikë. Që do shtoj në momentin e fundit, më sa lë shumë që ta ka urdis këtu. Ja, edhe pak, sa të zverë dhe ndi, kanë filluar të këtuk, po. Do më mbushë shavash nga një gotë, këshu për kujdes mos më digjesh. Dy lugë. Është një nga puret e domateve më të mira. Një e kam të. Shumë falenderit. Arme një letër. Salsa star të produkt italianë, i sjell nga Teuta Company në Shqipëri, është një markë italiane, ne e kemi parë edhe tek versioni i domates, salsës, faktikisht, sjell prapë. Po, 6 gota do hedhim, basi unë kam hedhur 2 gota me x-e. Ska gjë jo se do të bëjmë letër. Po lëmë e këmë favorisë, të ndimoj. Edhe një qik. Ata edhe direkt dhe një vjelta. Po, hidhe direkt. Dë. Lëre tani se hedhe vetë. E, mosullot. Në regu, ja. E njësa pak. Po, dalim e letër, se është pak e nëzet. Si që po ju thoja, ne stare kemi parë edhe të kësalca e domates, por edhe të ato produktet shumë të dashura ragu, të cilat janë të gatshme, ku përfshihet salca e domates star, po në shijet të ndryshme, aty e gjeni edhe me mishin e viçit, e gjeni edhe me perime, dhe si që ju thash, pra janë produkte që nuk ka nevoj për gatim, janë gati të përdoren kryesisht për pastat
Dhe mjafton t'i shtoni dhe i shijoni, njësoj si kur të ishit marrë me to gjatë e gjërë në gatim. Kështu që provojni, janë produkte 100% italiane, është Uta Company, ajo që i sjell në Shqipëri, në mënyrë që t'i shijojmë edhe ne këtu. Pulën duhet ta sjell apo? Neve do kalem publicitet që të zjej pak. E lëm të rëzjej qik. Këtu tani në këtë moment, sa u bën 4? 4. Po? Në këtë moment, unë i kam hedhë krip lëngut pulës, do të aprovojmë. Ky është momenti krip, piper të zi dhe pak nanë gjik, kush e pëlqen. Kush se pëlqen, do mund qepa, salsa dhe nanë gjiku është preferenca e secilit. Këto mund të bëjmë dhe thjesht vetëm me vaj gjallë lëng pulë, në taf edhe, po këtu e kemi prurun, thash asjel njerë në dryshe. Po, kaq. Nëse doni, provojnë. Po. Atëherë, shkojmë në publicitet, kur të kthehemi, e përfundojmë recetën. Gjithashtu do të sjellim dhe një ëmbëlsirë. Tani kungulli i dimrit është kudo në të treg. Është një produkt që mund ta konsumojmë edhe si supë, edhe si byrek, që ishte shumë i shijshëm ai që përgatitëm me xhenin, po mund ta sjellim edhe si ëmbëlsira. Dhe zonja Vjollca ka vendosur që ta sjell sot si ëmbëlsirë. Ta sjell si ëmbëlsirë me kungull, me harra, me një si buding që ta bëjmë ne. Me në kushte të shtëpisë. Shumë mirë. Po shumë i shijshëm. Perfekt. Ti di që unë Halloweeni nuk e dua, kështu që nga ato gjërat e frikshme. Po ja, kungulli që është produkt tipik i Halloweenit për ta bërë si thua një ditë për mund të ketë dëshirë ndonjë nga fëmijët, hajde të bëjmë diçka për Halloween, bëjmë një ëmbëlsirë me kungull dhe ja ku festua. Po, ja u blej unë ato kungull. Nuk ka nevojë të bëjmë fantazma. Kungull i bëjnë me qiri, aty ke shtëpia të veta, ke shtëpi. Ja, ëmbëlsirë. Kënaqemi. Shkojmë në publicitet, takohemi pas pak. Rikthehemi, jemi së bashku për të sjellë tani recetat e ditës së sotme. Do të përfundojmë rosnicat me pul. E kemi lënë pikërisht e gatimi i tyre, zierja në lëngun e pulës. Dhe zonja Vjollca ka marrë edhe tavën nga fura. Kam larguar nga tava copat e mishit. Këtu kishim hedhur dhe një çik fare lëng pule, siç e shikoni. Nuk kam më, është përthithur nga mishi. Tham që nëse do t'i bëjmë në furrë, nuk da përfundojmë komplet, kjo mund të përfundoj këtu me kapak, 10 minuta, kanë kalu 8 minuta dhe një 3 minuta që mjafton dhe këtu gjithçka është gati. Por ne tham do t'i përfundojmë në furrë duke i bashkuar të dy përbërësit bashk dhe për një 7-8 minuta tjetër. Këtu është momenti, pra unë kam shijuar për krip, kam hedhur piperin. Këtu është momenti që unë do të hedh tani nanë xhikun. E trazoj. Dhe tani i transferoj nga tigami në tepsi. Vendos copat e mishit sipër, pra këtu duhet të ketë një çik lëng, mos jenë fare të thata, se për arsye na thahen fare për 8 minuta pastaj. Vendosim copat e mishit. Ja. Zonja Vjollca, urdhra. A t'jap një lajmërim të vogël? Po, pa. Të elash enkas për në këtë moment? Po. Të testoj vëmendjen tuaj dhe qëndrimin tuaj aty, siç ju kam thënë. Të qëndroni me ne. Sot kemi një quiz. Do të cilim një tjetër quiz dhe do të luajmë me Ama Kafe. Pas pak, kur të jemi i drejtë fundit të recetës së dytë, unë do të mirëpres telefonatat dhe ai që gjen përgjigjen e saktë do të marrë një super dhuratë. Do të marr aparatin ekspres, të cilin ne e kemi përdorur kaq shumë në shije shtëpie, dhe 50 kapsula që përkojnë me 5 kuti pra nga llojet e ndryshme të kapsulave Ama Kafe. Kjo do të jetë një dhuratë fantastike. Nëse keni qenë më se të vëmendshëm, një. Nëse jeni konsumator të Ama Kafe. Nëse keni vizituar për shembull shop.amakafe.com, rrjetet sociale, Ama butik në blog. Nëse në markete, kur keni shkuar për të bërë blerje dhe keni zgjedhur
të konsumoni ama kafe, të merë një kapsulat ama kafe për në shtëpinë tuaj, me siguri do t'a gjeni përgjigjen e sakt. Kaq po ju them për momentin. Tani i vendosim në furr. Nuk e di, Arbi, a i shikon tavën? Apo të stilën këto qeset? Ja. Gati. Tava është gati. Më për një 8 minut shkon ati ku duhet. Roshnica kokër. Do të përthitet dhe ky lëng që është nga roshnica, se mishi s'ka më qatë përthiti. Dhe është një shije perfekt. Të lumë shinduart. Faleminderit shumë. Ja ta vendosim tani në furr. Marri mjetet. Furrën tani do t'a ulim në 180 gradë. Do më thënë, viza krike dyshi, Katerina. Po. Tani lidhemi shpejt ke ëmbëlsira me kungull. Hapi parë që kam bërë unë. Tani 800 gram tull. Kungulli që mora unë ishe 1 kg me 100 gram. Ishe nga to kungujt e gjatë, të verdh, që qëron shumë thjesht, shumë kolaj. Dhe komplet tulli kungullit është këtu. Ja. Më ndishtë nga kamera lartë? Si kam vepruar, sa erdha në mëngjes, e qërova kungullin dhe preva në kubik, i hodha jo gotë, ja, i hodha nga kjo gota, e shkurtër, kjo është 150 ml, që, i hodha një gotë e gjysë sheqer. E lash të mbuluar, dirë në orën 8:30. Nuk e lash dotë, se sa më shumë të alësh, aq më mirë është, po s'kisha ka më shumë. Në 8:30 e lash ashtu. Pastaj, sheqeri dhe kungulli, lëshoj ujin e vetë. Trazova dhe i vura në temperaturë mesatare, jo mbi mesatare, në asë në mesatare, mesatare, dhe ajo zjeju shumë, shumë avash, deri sa u karamelizua dhe u bëkshu si reqel. Ta. Ta provosh këtë t'i Katerina është shumë e shishme. Ashtu duke si reqel, duke t'fix. Bravo. Tani, do të marrë gotat e ëmbëlsirës. Këtu. Që t'i heqim, mos kemi këshu gjullurdira në për tavolina. Dhe do t'hedhë në fund të çdo gote. Asë një gjë tjetër s'kam hedhur. Kaq. Nëse do t'a konsumoja këshu, mund t'i hedhja kanel, vanilje, për vanilje në t'a hedhë tjetër kun. Do hedhë nga një lugë këtu në fund. Arra, zonja Vilta, duhen të gjitha. Ja, tani do hedhe arra. Au, sa e mirë do bëhet kjo. Vazhdo ti me arra. Ja. Kemi për sëri, po të shohim. Se në më duhet për të vendosur edhe sipër. Tani, këtu kam 800 ml qumësht. E kam vënë që të ngrohet qumështin. Dhe këtu kam 200 ml qumësht. Do të hedhë këtu. Sheqer të uta që është shumë i hollë. Në fakt, për mua, personalisht, është shumë sheqer. Kështu që dhe 5 lugë do t'ishen mjaftushëm. 1, 2, 3, 4, 5. Si thuti Katerina, i lëmë këshu? Ashtu si që të thua është të zënjë vëllëta. Mendoj që edhe bravo. Keshe qeri është alternativ që ne veprojmë si të duan vetë. Hedhim këtu 2 lugë njësejshte dhe trazojmë qik njësejshten me sheqerin. Që të na ikin këto kokrizat. Njësejshtja e misrit, e kompanisë të uta, dhe sheqeri, dhe një mjellin që unë nuk e largoj nga tryeza ime, mjellin ola për qëto përdorim. 1, 2 lukë, po jo me shumë maje. Këtu janë ato që do na bëjnë në një pudin të mirë, hedhim këtu
dhe sheqerin, më fal, sheqer vanilje, dhe i trazojmë. Të gjitha këto së bashku, i tresim me një gotë qumësht të ftohtë. Edhe pak të mbarova. Zonja Vilca, ta lexojmë pak recetën ndërkohë? Po, në total këtu, edhe këtu është 1 litër qumësht. Na mbetet për të hedhur vetëm një lugë gjalp kur të jetë bërë budingu komplet i gatshëm për të shërbyer. Pra do shtosh atë që të razdove të këqumshti këtu? Bravo, po të nxejtë edhe një qikë se nuk duaj që të më zërë këshu pasaj okay. Më ciknoset. Mirë, unë po e lexoj dhe me një herë më pas hidhemi të zonja Vjolca. Ja, ku është, okej, okay, është momenti. Në regu. Dhe tani thjesht do formohet ajo si buding. Po. Ka që kemi. Të shojmë pak recetën mbëlsir me krem kungulli. Pra do të bëni gati 800 gram tul kungulli të verdh, një gotë gjysmë sheqer, dhe për kremin, që sa po përgatit, kemi 1 litër qumësht, 2 lugë gjelle nisështë, 2 lugë gjelle miel, vanilje, një gotë vogël sheqer, pra për afërsisht gotë 150 ml, ose si që patë dhe i diku 5 lugë sheqer. Në bazë të preferencës tuaj, po mendoj 5 lugë do tjetë mjaftueshëm me gjithë mbëlsin që ka pjesa e parë me kungullin. Një lugë gjelle gjalp dhe 150 gram ara ose fistik. Po. Kaq. Edhe arat janë tuaj se gati. Ja dhe fistikët i kemi të grirë, i kemi gati. Nuk keni, bëni vetë me ara. Mund të bëni dhe me fistike dhe lirartë edhe poshë, po kungulli me arën shkën shumë. Dhe një. Të lumëshin do të shkatë. Asë që. Ali shpresë të jetë në maksin e duar dhe këto. Se do t'i Katerina në këtë moment mund të pudrosim pak fare edhe kanel, i shkon shumë. O, mua më pëlqen kanela. Mirë, vazhdo këtu se ta marrun të vë. Mua personalisht po, tani. Po unë... Nëse ka mund si ta lëm, për ata që nuk e duan. Ti përfaqëson të gjithë këta që janë këtu. Shumë. Po e di që edhe ju e pëlqeni kanelën. Pastaj është tipike vjeshte, shije vjeshte. Ja. E kam fjallën që ky është momenti që mund ta bëjmë këtë punë. Ja, pak kanel, pak kanel, këtu, pak, pak. Vetëm një herë po që e lëmë zonja Vjolca, kush është që nuk e do kanelën nga gota të sapo. Po neve jave po e lëmë këtu. Nuk kujtohet tani. Tani po Linda o Agida, do të them. Pa mirë, shumë mirë, po ja lëm këtu. Ja, po ja shtojmë këtu. Ja, çndroj kështu anash. Sa të formohet. Tani kjo është një ëmbëlsirë që mbaron për 5 minuta. Po. Varet këtu tani nga temperatura e sobës. Se kjo sa fillon e fillon të trashet një qik, me njerë përfundon. Atërë si thua, zonja Vilca, të vazhdoj unë me ama kafe? Pa tjetër, të vazhdojsh, je lirë. Gjatë kohës që unë të rëzoj, ti je lirë, bësh që të duash. Perfekt. Atërë, jeni gati të gjithë të luajmë. Uroj që po, është momenti të shpallim kuicin e ama kafe. Do të luajmë së bashku, është ama kafe, gati për t'ju dhënë një dhuratë fantastike, si që është ekspresi i kafes e gjithashtu, 50 kapsula dhuratë, pra 5 kuti si këto, zgjidhni ju të preferuarën tuaj, kate, zgjidhni ju shijen e preferuar, ju i keni parë tani më edhe në përdorimin e përditshëm që bëjmë ne këtu në shije shtëpie, janë intensitetet të ndryshme, pra fortësit të ndryshme, por shije fantastike për një përvoj unike të konsumimit të kafes. Ama kafe i shion kujtdo. Zgjedh atë që preferon, që mund t'jetë intenso, mund t'jetë premium, mund t'jetë decafeinato, mund t'jetë kakao, që është shija ime preferuar, dhe të mos harrojmë edhe indiane, braziliane, që janë kapsulat e tjera. Kapsulat ju i gjeni kudo, ju i gjeni online, në shop.amacafe.com, i gjeni në Ama Butik në blog, i gjeni dhe në supermarkete. Janë të përshtatshme gjithashtu, edhe për ekspres, keni pra kapsulat,
Sula Ama Cafe për ekspresët Lavazza, Il Mondo Mio dhe Nespresso. Shijojeni sepse është forma më e shpejt dhe më e thjesht për ta shijuar kafen, madje dhe duke bërë ekonomi, themon. Bëjmë edhe pak kursim, po ama shijojmë kafen më të mirë të mundshme, kremoze si Ama Cafe. Unë jam gati, të mirëpres telefonatën e parë, e shpresoj shumë që fituesi ta gjej përgjigjen shumë shpejt. Nëse është në pritje, ju lutem më thoni. Përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Do na e thuash emrin së pari, të lutem? Po, unë jam Eltoni. Elton. Na ke ndjekur rregullisht, apo? Po, po, patjetër. Bukur. Atëherë, nëse je dhe konsumatori Ama Cafe, do ta kesh shumë të lehtë ta gjesh përgjigjen. Unë dua të di nga ti. Sa shije Ama Cafe vin kapsulat që ne kemi sjell her pas here këtu? Pra, këto kapsula Ama Cafe, në sa shije vin? Dua të më thuash numrin. Mendoj një herë. Sa kutij do bëjë ti dhurat? E gjeti. E gjeti. Pikërisht 9. Pse mendova që do ishte pak e vështirë kjo pyetje, me thënë të drejtën, po paska qenë lehtë. 9 shije. Janë të interesuar për ai që do ta blejë ose ai që do ta fitojë, janë të interesuar për përqindjen e kafeinës që ka secila nga kutit. Më bëhet shumë qefi për Eltonin. Elton, ta gëzosh duratën, ke fituar një espresso dhe 5 kuti me kapsula, pra 50 kapsula. Të përshëndes. Edhe unë. Ja, kush e do kafen e gjen më një herë. Kush pëlqen Ama Cafe, fiton edhe dhurata. Këtu në shihesh pije, do të kemi herë pas here dhurata dhe e para ishte kjo, e dyta, se kemi dhënë dhe një dhuratë tjetër. Tani, se çfarë do të kemi në vazhdim? Duhet të na ndiqni, por si gjithmonë ju kam thënë, duhet jeni të vëmendshëm. Sa herë të jeni të vëmendshëm këtu në shihesh pije, do merrni dhurata se s'bën. Unë do afrohem tek zonja Vjollca. Dhe un jam në momentet e fundit, jam gati të përfundoj kremin. Shiko, është trashur konsistenca, sa të marr val, po unë nuk e largoj dorën dhe ju bashkë me mua kur gatuani, për arsye se na zë cikën aty poshtë edhe na dekolorohet, kjo na bëhet copa të zeza pastaj. Jo se s'më pëlqej. A, të them diçka të bukur. Po. Bëra një ditë në shtëpi sultjash. Aha. Mbusha kasat dhe atë fundin e lash që të ftohi, po e lash me qikë kështu krem që t'ja e pjanës. Edhe filloj. Ja, rreth e qarkë edhe pjesën e siknosjes nuk ja dhash. Të pëlqeni, thash në po, pa më pëlqen shumë. Pa të ta, atë thash e hanë gjyshet, jo gocat. Po ta provoj unë një qikë, edhe ja dhash një lukë. Po me shumë rezerva këte nga anët, nuk ja japë enkas, atë që është kontakt me... Të nxerën, për këto. Tha, do me thënë ju gjyshet taj, do një shumë të pje, kur tha këtë. Shumë mirë, ka thënë. E hëngrën gjithë vetë, pas taj nuk më la. Që thua? O zë, bravo, këtë. Ti bëj mirë, sa mirë, luma jo? Gatimet shishme nga zonja Vjollca, ekskluzivitet. Gatim për atë në fundjavë. Po, sigurisht. E meriton, princesha e shtëpisë. Zonja Vjollca. Barova. Jo, nuk ka problem, jemi shumë mirë, kemi 5 minuta dhe fundit. Sa të fuskoj, tani kjo duhet i bjeri qik temperatura, që ta jetë tu se më vishet gota, po unë s'kam që bëjt, dhe bëjt direkt nga... Ja, shikon, filloj në anët, me njerë fillon, dhe unë do të vazhdoj tani të mbush gotat. Teksa zonja Vjollca bën gati edhe udingun për të vjuar dhe për të përfunduar recetën e ditës sotme, ju kujtoj që do t'i gjeni këto receta të dyja, edhe pulën me rosnica dhe ëmbëlsirën me kungull dimri në rrjetet tona sociale dhe në YouTube, ku duhet klikoni gjithmonë në faqen zyrtare të televizionit Klan. Dhe po ju thoja një gjë interesante, Kina do të nisë së shpejti mundësemi 2027-ën saktësisht, fluturimet në hapësirë. Tani, nëse quna doni që të fluturoni në hapësirë, është një udhëtim 12 minutësh. Më falë, unë dojnë vetëm gjalpin të një, po? Po, pa tjetër. Pashto? Nëse doni të fluturoni 12 minutës gjatë, 5 minuta e keni të përfshira në këtë udhëtim të qëndroni në hapësirë pezu, keni parasysh? 210.000 euro, kushton? Ishin shitur në fakt, ishin shitur biletat e para, qëfar ishte hedhur në dispozicion?
ishte shitur dhe tani do të hapeshin natyrisht edhe mundësia për të bler ca të tjerë kushdo që të udhtoj. Ama ka kusht. Jo më shumë se 60 vjeç. Duhet jeni pak të përgatitur fizikisht. Megjithatë keni kohë deri 2027-ën që të stërviteni mjaftueshëm për të përballuar udhëtimin në hapësirë. Deri 2027-ën bëni edhe 210.000 euro. Dhe nisuni për këtë udhëtim 12 minutash eksperiencë unike. Tani nxirej çka të tatën. Ta sjell. Në rregull. A, çfarë aromë e mirë. Falë, zonja Vilta, ta le pak këtu. Po. Që mos të pengoj me gotat. Po, a, që si është bërë rusë. Po, lërë aty. Shumë. Iku dhe kjo po. Këto ishin dy recetat e ditës sotme. Këto të dyja mund t'i bëjmë, apo t'i mbushësht të gjitha, zonja Vilta. Ja, do dekorojmë dhe si për? Po, i dekorojmë, po në fakt ajo duhet të ftohet njërë, pastaj të dekorojtë, se me ta hedhur unë kungullin në këtë moment, kungullin më bje poshtë. Pra do hedhim si për kungull edhe frutat sa, pra? Si që është pjesa poshtë. Ja. Tani do të hedhim këtu lartë. Pak kungull, jo aqë sa hodhën poshtë. Marrë dhe një lukë tjetër, se kungulli është karamelizuar shumë. Hodhëm kungullin. Do hedhim, edhe këtu stika do tjetë eftot, se bëhen me avull edhe zbuten. Shumë mirë, të tjera të atyre zbukurej kur t'jen ftohër, zë një apërfej, dy sa për fotot. Po. Që edhe ta shojnë. Ma e të pjatë të gjatë po deshe, që ta pojarë për foton. Kungulli bëjë dërë e qelë. Shijojni, shijojni, provojni recetat. Unë duhet të largohem. Zëja Vilë të lumë shinduart. Të bëftë mirë, edhe të kur të ishi josh. Dhe këto. Ma provet në pak fare këtë pjatë. Këto ishin... Receta, takohemi për sëri nesër me zonjën Vjolca në Shi është pije gjithmonë. Faleminderit, bashmiru, pafshim. Pafshim. Pak më vonë. Dëshironë të këta provosh. Ja sa të ftohen, se janë shumë në zeta. Pak më vonë, kur të mbarojmë këtë pjesë të rëndësishme të programit që kemi për sot, sepse studion e kemi mbushur me kultur, me art, do të flasim në fakt sot për një film të cilin të gjithë mund të theme plot gojën me zi e kemi pritur. Pas pak më shumë se 20 vitesh rikthehet sërish Njerëz dhe Fate tashmë në një film dhe jo një serial, më gjitha të sa mirë që është rikthyer dhe me zi presim të shohim nga një nëntori. Jemi sot me Arben Derhemi si dhe me Leonard Bombaj dhe për të zgjuar pak më tej bisedën më vonë me Gazmenta Gajn për kinematografi shqiptare, për realitetin ku jemi sot dhe pse i duam akoma ka shumë filmat e vjetër shqiptar. Dhe këta të tanishmit. Pa tjetër, faleminderit shumë që jeni këtu. Do të zhvillim bisedën vetëm pas pak, pak minuta publicitet. Vazhdoni, qëndroni me na. Rikthehemi, besoj të gjithë e keni ndjekur dikur Njerëz dhe Fate, nuk e di varet pastaj edhe nga mosha. Unë personalisht kam qenë vogël, ben, kam qenë diku 8-9 vjeç. Por, mbaj mend, nuk kam shpëtuar nga dëshira shumë e madhe që të gjithë të ishin përpara televizorit dhe për të parë historinë, sigurisht që ajo dhe është transmetuar her pas here dhe e kemi parë edhe ripar. Ka qenë besoj një periudhë e artë dhe më duket sikur Flori ty të ka mbetur gjithmonë pjesë e jotja. Mbetet her pas here, është bukur të mbetesh një herë sepse të identifikohesh me një personazh. Do të thotë që personazhi është bërë shumë i dashur për publiku. Dhe kjo është më e bukura. Por, kuptohet në profesionin ton,
neve vet mund t'na pëlqejnë shumë gjëra në teatr, mund t'na pëlqejnë gjëra në personazhe të tjerë, role të tjerë, por varet se ku ngjit publiku dhe çfarë ka dëshirë publiku dhe çfarë dashuron publiku. Shumë njerëz dhe fate mendon, vetëm sepse përkonte me realitetin. Mbi gjitha një herë ishte një histori aq reale saqë njerëzit e gjenin veten brenda saj. Çdo kush e gjente veten brenda saj. Të rinjt që ishin meshkuj e gjenin veten brenda saj në pamundësinë e tyre për të qarë një jetë. Familjarët që e gjenin veten brenda asaj amullis të çuditshme familjare që ndodh në Shqipëri dhe sot e kësaj dite dhe neve nuk duam ta tregojmë. Dhe ai film ishte në një mërloj mënyrë edhe një pasqyrë e pastër e realitetit, pasqyrë e thënë troç e asaj që ndodh në Shqipëri dhe e gjithë viteve. Mhm. Cilat shqiptarët ndjeshin në një mënyrë apo në një tjetër keq apo mirë në këtë aspekt. E treta pastaj ishte edhe fakti që kishte edhe një lloj pati edhe një lloj ndikimi në atë që u quajt u tha telenovel, ajo ishte faktikisht serial. Dhe mënyra se si u luajt, mënyra familjare, mënyra se si u komportuan aktorët, mënyra se si kërkoi regjizori komportimin etj. Ishte një mënyrë, një qasje e re kashi të luajturit në film. Pavarësisht se teknikisht filmi linte për dëshiruar, por në kuptimin nuk është një rik të pjesë. Më të ngushtë të fjalës, në atë kuptimin aktoresk, në kuptimin regjizorial, në kuptimin, ai ishte një film që ngjante shumë realitetin. Është fondosta edhe fakti që u dashuruar shumë. E donin dhe e duan. Aq shumë sa un kujtoj para pak kohësh kur ti vendose të nisje tentativën për të sjell njerëz dhe fate, pati goxha ndikim edhe në rrjetet sociale, të gjithë ishin shumë pozitiv për ta parë njerëz dhe fate. Ti dëshiroje që të bëje serial përsëri pra vazhdim apo ishte film? U aprovua faktikisht një 10 serish me një minimum të mundshëm fondeve nga televizioni shqiptar, nga Këshilli Drejtues dhe bordi i artistik i filmit. Bordi artistik me një fond të pavarur. Në momentin që po shkrueshin letrat dhe po nënshkruhej kontrata, iku drejtori që ishte në atë kohë, Kelioti, dhe erdhi një personazh tjetër. Personazhi tjetër gjithashtu iku për 2 javë dhe erdhi personazhi që iku para ca kohësh. Ai personazhi që iku para ca kohësh nuk dëshironte që të televizionin shqiptar kam përshtypjen unë. Kam përshtypjen unë se s'ka mundësi tjetër nuk ka. Nuk dëshironte që televizioni shqiptar të ishte autori i asaj filizit që i kishte bërë dhe ati filizit që i kishte kthyer gjithë spektatorin dhe telespektatorin televizionin shqiptar. Nuk donte për motivet e veta, nuk e di pse. Unë për të nuk futem dot mendjen e një njeriu si puna aty ajsh mbrapsht. Dhe anulloi gjithë fondet. Dhe këto fonde të pavarura nuk mund të shkojnë askund tjetër. Kështu që të gjithë fondet në Shqipëri ndodh ajo teoria penalti është e imja do ta gjuaj unë dhe drejtori është ai që është dhe do ta gjuaj ai. Patjetër. Kështu që nuk u hodh firma që nuk u hodh firma kurrë, nuk u hodh firma kurrë, vetëm gënjehej gjithkohon, nuk e di pse gënjente. Se kuptoj se njeriu thot ose po ose jo dhe s'ka pse diskuton sepse ajo nuk ishte një gjë që mi dhan mua apo ja dhan diku tjetër ato. Jo, ishte një produkt që ishte një produkt që e donte publiku, e donte televizionin shqiptar, domosdoshmërisht që të kthente edhe një herë tjetër fytyrën e televizionit shqiptar vërtet. Edhe ishte shumë interesante të shikim një produkt. Pikërisht, megjithatë ai nuk e bëri dhe un pak a shumë morë forcën, lodhe forcat e tua me ato miqtë e mi, me dëshirat e mia, me kokforcinë time, me dëshirën për të bërë diçka të bukur, me ndihmën e vëllezërve Papa Dimitri dhe të gjithë produksionit Papa Dimitri, me ndihmën e miqve të mi, shokëve të mi, sepse në një lloj mënyre është ndihmë edhe kjo që t'i japin qoftë edhe dashuria për të bërë diçka me mundësit që kanë dhe me mundësit që kemi, bëri që të sjellim në jetë dhe në 1 nëntor të jemi në premierën e filmit në Tek QTU dhe Millennium. Perfekt, njerëz dhe fate 2, me këtë titull sigurisht do të vazhdoj të jetë historia e personazheve, po unë do doja të
dilim diçka, se sigurisht për të parë filmin do të vinë më një herë në kinema dhe do ta shohin gjithçka që ju keni ndërtuar, po pak a shumë rrjedha e ngjarjeve si vazhdon? Rrjedha e ngjarjeve ne jemi munduar sepse domosdoshmërisht duke ardhur mbas 20 vjetësh, normalisht edhe personazhet nuk janë më ato që kanë qenë, as historitë nuk janë më ato që kanë qenë. As dëshirat e publikut nuk janë më ato që kanë qenë. Kështu që domosdoshmërisht edhe filmi është zhvilluar në një anë pak më shumë aksion, por gjithsesi personazhet janë të mbetur në stagnacion momentin e ikjes njerëz dhe fate. Dhe duke qenë se skenaristi Rushdi Pulaha, që e falenderojmë shumë nga zemra, bëri të mundur një volum të madh skenari, për vazhdimsin, ne kemi zgjedhur gjërat më të mira të mundshme dhe më ideale të mundshme për publikun dhe për atë që mendojmë neve që është për momentin më këndshme, më kërkes. Për momentin, po, dhe më kërkes. Dhe plus, pastaj, domosdoshmërisht, personazhet do vinin nga një rrjedh dhe nuk mund të ketë alogjizma në vazhdimsitë e personazhit, në vazhdimsitë e roleve të... Se supozohet që kanë kaluar të gjithë këto vite, dhe normalisht ja Flori për shembull kanë ndryshuar. Flori për shembull kanë ndryshuar dhe domosdoshmërisht kishte ndryshuar sepse kishte ikur nga burgu, kishte dalë jashtë. Ishte momenti që kishte dalë jashtë. Pastaj dalja jashtë e tij dhe shkuarja diku tjetër është zhvilluar në mendjen dhe në atë që thuhet në film. Vazhdon të ketë drama të tjera në këtë Filmi ka nisur si dramë, filmi ka nisur si dramë, kështu që domosdoshmërisht do vazhdojë e tillë. Nuk mund ta bëjmë komedi. Jo, komedi, po vazhdon si këtë ato dramat që ka pasur. Në mendjen tënde, Beni, sa kohë kishte që gëlonte kjo dëshira e madhe për ta risjellë filmin? Ç'është e vërteta. Po dhe unë, duke u marrë me teatrin, duke u marrë me gjëra të tjera të vogla, nga një herë nuk jemi aq të, nuk mendojmë aq gjatë sa duhet për të kuptuar që jemi shumë fort për ta bërë diçka, po të duam, po ta kemi dëshirën. Kjo ka bërë ndoshta, që unë të vija, do të thënë, me idenë e qartë që do bëhet tashmë. Ndërkohë në ekrane na ka shoqëruar edhe traileri i filmit, pra pak a shumë ju shihni edhe aktorët e tjerë, personazhet normalisht do kuptohen kur të shihni më gjatë filmin. Shumë emra të njohur, mes të cilëve do të shohim edhe Leonardin, me sa vura re rolin e policit, apo jo, Leonard? Një prokuror ka. Prokuror, po falë, nuk e kam kuptuar ka trajderi. Prokuror action. Në me thënë kje rol aksion. Po, po. Fizikisht të zhdashur që të mundohesh për filmin? Po, filloj nga fundi, përsa i përket për të rritur oreksin audiencës, nuk e dija që të përfundoje në një episode action, do më dhe në aksion, ku unë fillova gjurmoja, arrestoja, vrisja, se sa kam vrarë, do i shkon film në montaj, fund filmit, por që ajo që u argëtova ishe që skenat ishin gati-gati shumë reale. Do më dhe në ndiqnim furgon, paralelisht në makin, kamera në ndiqte ne, brënda një nate kemi ndruar disa loj vëndet gjirimesh dhe ajo që më kalën mbres shumë, nuk e di se qëfar moment i benjë e di mirë se kur është montuar, pra më kam skenat e mija që kam gjiruar, është një moment që ishte gati një ansambli madhë aktorësh, figurantësh, makinash, motorash, loj ndrosh edhe pistoleta, jo Leonardit i japim këtë tjetë, në i që do japim këtë pistoleta, pash një industri vërtet, jo një industri shumë ekspansive dhe qëlloheshe, u arrestuan, pasaj u shikoja në mes e rësirës e ishe gjirim natën, dhe nuk e që nga ora 2 mëngjesit. 2 mëngjesit. 2 mëngjesit, ku shikoja, pasaj... Filluam në orën 8, po në 2 ishte mesi. Pa tjetër, para përgatitja. Dhe si përfundim, shikoja që dilin aktor të njohur, justi aktor të tjere të tjere, wow, më falë. Ska problem. Nuk e dija që isha ka. Dhe si përfundim, arriti një moment që pashë ishe një pjesmarja ansambli i jashtë zakonshëm aktorësh. Edhe duhet këtë një loj adrenaline kur është aksion, normalisht, dhe të gjëruar unë pashë disa video në Instagramin tëndë që policia ishte reale, pra policia shtetit. Reale policia shtetit. Edhe policët janë policët, pra jo vetë mjetet makinat furgonët. Po. Sa të gatshëm. Të gatshëm. Tani ka të bëjë kjo punë, ka të bëjë edhe me në qikë me
atë insistimin ton ka të bëj me njohjen, ka të bëj me dashurinë e njerëzve për njerëz dhe fate. Gjithmonë për dashurinë e njerëzve për njerëz dhe fate. Kuptohet dhe kemi paguar, sepse tashmë t'jesh bësh pjesë e policisë shtetit në këto filma d'aksion, duhet paguash, kuptohet. Ka kosto dhe këtë gjë. Ka kosto, ka pafund kosto, sepse të marrësh një makinë policie nuk mund të të... Nuk mund të japim fale as makinë policisë, në fund-fundi nuk e kanë të tyre ndër ata. Është detyrë. Kështu që mosdoshmërisht duhet kuptosh edhe ti. Po a ishin data djem të gatshëm që të bënin? Por ata djem kanë bërë shumë për neve. Kanë qenë të gatshëm gjatë gjithë kohës, kanë qenë të edhe të predispozuar shumë për të bërë diçka të bukur, për të ndjerë edhe ata, se në fund-fundit të luajnë personazhet e tyre të përditshme, edhe ata. Po, por ju desh punë që të futeshin, të përshtateshin se aktrimi është aktrimi. Por nga një herë... Sa do që ka në rolin e vetë prapë... E disi është problemi, nga një herë, ata janë shumë të më afër personazheve të tyre, se sa një aktor, për shumë. Vetëm prania që të jesh afër aktorëve aq të mëdhenj dhe ti e stepesh edhe në profesionin tënd. Unë mendoj që audienca ka për të argëtuar shumë edhe me diversitetin e të gjithë pjesëmarrësve aktorëve. Janë të gjithë ata që përbëjnë oreksin e ditës. Pra ke aktor që janë personalitete, ke aktor aktiv që janë jashtë zakonisht të talentuar, ka fytyra, portrete të reja, të cilat domethënë janë kaq si thua ndjellse nëpër ekrane. Dhe mendoj që kjo ka qenë një punë intensive kaq e shpejt, por ama unë mendoj që ishte goxha e suksesshme. Unë do doja t'i bëj edhe një falënderim çunave, se vërtet unë erdha ju afrova vullnetarisht. Jam duke punuar paralelisht me filmin tim dhe duke ditur që filmi është ngjarje e madhe kombëtare, por që veprohet në heshtje gjatë kohës si bëhet, ju afrova vetë këtyre vullnetarisht, por kur vajta në sheshtën e xhirimit, kënaqësia ishte që unë gjeta kolegun tim që kemi bërë film dikur dhe mas 30 vjetësh ne ishim përballë njëri tjetrit dhe po interpretonim përprap Alfred Trebicka. Por më duhet të them që kinemaja, prodhimi kinematografik është sakrificë shumë e madhe. Unë besoj shumë, sidomos në Shqipëri, duke pasur fatin që kam jetuar dhe më ata në Shqipërisë, sakrifica është deri në martirizim. Unë jam më kot i kam bërë dhe një koment çunave që kam thënë kur vura re që këta po hanin mish nga vetja e tyre për të sakrifikuar, për ta sjellë në jetë një film, atëherë patjetër që duhet të ndjehet solidariteti. Dhe jetojmë kohë, Katerina, që sot të bësh film e bo kushdo. Të bësh film të mirë është luftë. Po, të bësh një film të suksesshëm është një mrekulli solidariteti që ndodhi ke ky film. Dhe unë mendoj që ky solidaritet pa sensibilizim automatikisht ka për të shkuar ke audienca dhe do ta mbushë kineman. Dhe mbushja e kinemas jam i bindur që do të çojë jo vetëm paran atje ku duhet tek artistët, për treshin. Por do shkoj ke më njëherë ke filmi i tretë. Domethënë ne jam i bindur që kjo gjë ka për ndodhur. Kjo është vetëm për mëtej punën mendë. Kjo është e hitur për njerëz dhe fate. Po ka kënaqësi më të madhe, ti je audiencë, shkosh të paguash biletën dhe një ditë në audicion fiton rolin dhe shkon vetë. Sepse është jeta e vetë shqiptar. Dhe audicioni faktikisht kështu ka qenë. I hapur totalisht, domethënë, kemi ndenjur 4 ditë dhe 4 net dhe nuk mbaronte. Për treshën të ditës audicioni. Të dyja. Po në rastin tim jo. Në rastin tim po rrezik ndryshe, un po përgatitesha për një udhtim. Për produksionin që po punoj vetë. Ti edhe sot mëngjes po përgatitesh për udhtim, po erdhe këtu. Jo, është e di për çfarë. Përveç se është një detyrim moral, mendoj që duhet një solidaritet shumë i madh i audiencës edhe i të gjithë njerëzve për të ndjekur jetën shqiptare në kinematografi. Nuk është vetëm ngjarja që po sjellin këta. Për shembull, më duhet të evidentoj diçka. Nuk është gjë e vogël mas 20 vjetësh të ruash të njëjtën gjë dhe befas ta instalosh prapë. Kjo unë këtë e quaj një gjarje që duhet të mbetet në kinema. Pjesa tjetër përse është që po ka dhe kinast të tjerë, për shumë sa po doli edhe filmi Prokurori. Dhe edhe jo meret me drejtsin, meret me një gjarjet shqiptare, dhe të shikosh jetën shqiptare do thot që njeri u shikon jetën e vetë. Pra ndaj ne kemi një oreks shumë të mandë, qofse e kemi vënëre që flasim gjithmonë, themi, shikojmë filmat e vjetër. Pse? Kërkohet identiteti. Aty ke mallë për portretet e artistëve që i e rritur, ke mallë për veshjet që shikon atyre, muzikën që kanë dëgjuar, vendet ku kanë xhiruar. Po njëta gjë po mbillet dhe po ushqehet nga kjo kinematografi. Pra duhet ndarë
nga kinematografia, si themi neve, e shpejt, që bëhet digitale, mblidhen disa shok, bëjnë një film, kurse kjo është shpak më ndryshe. Kjo ishte dukshëm, edhe siç edhe ju e cilësua disa herë, që keni një armat aktorësh shumë të mirë, emra të jashtëzakonshëm, që tregon se është punuar me shumë seriozitet, dhe është vërtet nivel i lartë i të prodhuarit në kinematografinë tonë që i lartë. Herë çalon. Jo, është niveli vërtet i lartë, po ti kthesh në para, po ta thotë. Herë çalon ke të drejtë, por domethënë kush do të bëjë një gjë vërtet serioze dhe vërtet ne kemi mundësi nëpërmjet djemve shumë të talentuar dhe si Baba Dimitri. Si Baba Dimitri dhe shumë të, edhe ka dhe disa të tjerë të cilët me seriozitet të bëjnë, por në rast se nuk duan ata që bëjnë filmin, të jenë serioz, nuk ka se si të jetë dikush tjetër serioz, më kupton apo jo? Po pra, është i gjithë grupi, i gjithë grupi. Domosdoshmërisht, ti varet që kur e fillon punën, për çfarë po i hyn kësaj pune, çfarë do bësh? Exact. Po, kesh edhe i qartë, kesh edhe fokus. Unë nuk dua të jem, unë nuk dua të nesër pas nesër të më vit dikush dhe më thotë, "A, morë të gjithë, si gjithë të tjerë dhe ky." Unë nuk dua të prek shifra, po një film i tillë me një kapacitet të tillë, organizim të tillë, pjesëmarrje kaq të gjithëpërfshirëse, nuk bëhet më pak se 1 milion, 2 milion euro jashtë. Beni dhe këta i din vetë mbi supet e tyre se sa herë më shumë është sakrifica. Do bëjmë vetëm pak minuta publicitet, kthehemi pas pak për të vjuar bisedën. Ja, do të kaloj pak bisedën tek Gazi, kur e kemi parë njerëz dhe fate për shembull, po edhe në përgjithësi filmat shqiptar. Meqense jemi tek njerëz dhe fate, Robert Ndrenika, Pavlina Mani janë disa emra që janë ikon, legend në kinematografinë shqiptare. Duket sikur kemi një lidhje shumë të fortë edhe me këto figura. Ne vazhdojmë edhe i shohim me shumë admirim, edhe sikur ai filmi vazhdon të jetë bardhëzi normalisht, po prapë duam shumë të shohim. Patjetër, unë do të kujtoj kohën time kur kam parë Njerëz dhe Fate, kam qenë aktuar i shpënduar në Radio Shqiptar në Tiranë dhe e them me plot bindje dhe publiku, e them me plot bindjen që në atë kohë të gjitha kanalet televizive kur ishte Njerëz dhe Fate u mbyllnin, pra ishin dorëzuar, se dihej. Edhe pushuesit ku ishin në për plazhe, lenin pra plazhin, shkonin në dhomë për të parë Njerëz dhe Fate. Mendoj sepse a ishte një vazhdimësi e kinemas para viteve 90, përveç ngjarjeve aktuale që trajtonte, që Shqipëria ka pas pra një ngjarje të ndryshme pra aktuale në atë kohë, por edhe loja aktoriale. Ju përmendur pra artistë mëdhej siç është Robert Ndrenika, Pavlina Mani, apo dhe të tjerë, që në këtë film, në këtë serial, njerëzit i shikonin me ëndje, sepse këshin parë filmat atyre, pra para viteve 90, dhe duke parë dhe ngjarje, dhe ato ishin ato rolet e tyre të mira, pra që ju përshtatshin. Mm-hmm. Pastaj dhe Beni tek Flori, që ishte pa tjetër, apo Eni Jani tek roli që kishte aty, që ishte më e reja. Apo aktor tjerë që ishin, jo aktor që ishin luajtur para viteve 90, ishin përcaktuar role që do të luanin dhe që u përshtatin atyre, përveç ngjarjeve aktuale. Mendoj që aktorët të mëdhej, siç është Ndrenika, apo dhe Margarita, Pavlina, ato sa herë që luajnë në një film, janë të adhuruar. Edhe nëse nuk janë pra të përshtatshëm për një rol, prap janë figura që kanë mbetur në mendjen e njerëzve. Ka ekuivalent të tyre nëse do mund të bënim një lloj që mund t'i zëvendësojmë, po themi se koha ecën, po i kemi. Tjetër, unë kam parë për shembull dhe aktor si këto të mëdhej si Ndrenika që mund të kenë luajtur në ndonjë film që nuk është përshtatur në rol, që nuk është Roberti apo tazë Margarita që ka luajtur filmat para viteve 90. Tu ka të bëj shumë dhe skenari apo ana regjizoriale, po si e trajtojnë, sepse regjia dhe skenari janë dy komponente shumë të rëndësishme të një filmi. Absolutisht. Përveç aktorëve, ti mund të marrësh aktor shumë të mëdhej që kanë luajtur filma shumë bukur dhe që njerëzit i duan i shikojnë shumë herë ato filma dhe nuk përshtaten apo nuk shkëlqejnë në këto filma, dhe këtu çalon tek regjia dhe skenari, jo tek pjesa aktoriale. Fakti që njerëzit, duke përfshirë dhe mua, i ndjekin filma shqiptar jo një herë, 2, 3, 4, 10 herë, zoja nga qyteti, shoqja nga fshati, apo dhe filma rrethimi i vogël etj., është sepse kanë trajtuar ngjarje, po ka pas dhe loj aktoriale. Unë kam qenë kundër një debati që është diskutuar para disa vitesh për të mos i parë, për të zhdukur filma shqiptar, sepse kanë trajtuar komunizmin, apo gjëra jo të vërteta të ngjarjeve të atë periudhe. Por kjo nuk është,
diçka që sepse kur ti shikon një film, shikon lojën aktoriale, unë nuk futem tek ngjarja, do të thonë ka qenë reale ajo ngjarja apo s'ka qenë reale, ka qenë shtur kohën po mund apo jo. Thjesht ti përqendrohesh, shikon dhe mbetesh pra tek loja e aktorëve dhe tek se si e përsjellin ato pra një ngjarje apo një tematikë të tillë. Edhe skenari shumë i mirë, pra fjalët e përzgjedhura, loja e fjalëve që bëhej. Përmendi Beni Rushdi Pulaha, që unë për mua është një nga skenaristët më të mirë, pra duke parë filma Zoja nga qytet shoqja nga fshati, janë filmat skenari i Rushdi Pulahës. Ai ka bërë në Radio Tirana dhe Rruga me Pisha. Pra që ishte unë dikte, si që është Njerëz dhe Fate, ishte një radiodram, po unë dikte masivisht, jo vetëm Shqipëri, po dhe nga emigrantët në Greqinë e Itali, kur vinin në radio, të unë kam pas disa rolet vogla, sepse kisha mundësi aty, pra ishte i kthyen dëgjueshmërinë Radio Tiranës në atë kohë. Do të qenë krenari për juve në atë kohë që punonit atje. Shumë, po ha më e bukur dhe koha që ndoshta i kam takuar dhe nga afër dhe ndoshta edhe kam qenë pjesë e këtyre ngjarjeve apo dhe filmave pra që u zhvillonin pas viteve 90. Çfarë ndodh me këta personazhe që në fakt nuk janë më? Nuk e di nëse për shembull Lola është. Jo. Nuk do jetë. Arsyeja nga që është larg besoj. Didi po, rikthehet. Apo? Didi po, rikthehet, por neve i kemi lënë gjërat që t'jen edhe publiku ta shijoj, edhe rikthimin në fund fundit. Por shqiptarët kanë një të keqe shumë të madhe që duan të dinë gjitha gjërat pa dalë filmi. Dhe pastaj nuk do shohim filmin. E mirë, pak, Kështu që pastaj kemi pasur edhe personazhe të cilët janë të pamundur që të xhirojnë, janë të pamundur që të jenë me neve. Ndoshta neve kemi dashur që ta kuptojnë të gjithë ata që shkruajnë lart e poshtë, që ne kemi 10 herë më shumë dëshirë se sa ata që shkruajnë që të jenë personazhe të tillë në filmin ton, por në pamundësi nuk mundet të klonojmë personazhe. As me inteligencë artificiale nuk mund t'i realizojmë. Aq mundësi kishim dhe atë bëm. Bëm më të mirën tonë. Bëm më të mirën tonë dhe bëm atë që nuk besoj që do të bënte njëri. Megjithatë, me të mirët dhe me të këqijat e veta, të gjithë personazhet kanë qenë pjesë e realizimit të filmit. Edhe ata të cilët nuk kanë marrë pjesë figurativisht në realizimin e filmit, kanë marrë pjesë në backstage, mbrapa, kanë qenë me neve, na kanë mbështetur. Mes të cilëve dhe video që ndoqën pak më parë edhe zoti Drenika. Do të ndryshoj vetëm pak fare për Benin, do ta pse sepse duke ditur që ka qenë serial dhe njerëzit kishin ato kurreshtin pra çdo javë për të pritur Njerëz dhe Fate, tani është risjell në një film. Pra që do ta shikojnë një herë, mund ta shikojnë dy herë, tre herë, por është një film, domethënë që ka një minutazh saktuar. Është tamam, filmi do jetë filmi fiks sa i filmi që do ndiqet jo një herë, po 10 herë do ndiqet. Do ndiqet 10 herë sepse ka një kërcëri të jashtëzakonshme, ka një aksion të jashtëzakonshëm, ka ngjarje të pafundme në film dhe filmi në fund të tij ngelet pezull në pikën që njerëzit të presin treshin. Jo të presin treshin, po domosdoshmërisht do vises bën sepse është një gjë që është pa diskutuar. Se u prit ka gjatë 20 vite për të... Për... Sepse... Njështë dhe se kanë haruar, guptohet, se mbetet janë, një të... Gjërat janë shumë të nga të ruara. Kur pishen kushtet, të? Jo, kur pishen kushtet, se që një drame shkruajtur nga Rushdiu, që i thoshtë aji, që ishte një nga këto... të këqin të asaj kohë. I thoshtë, e, mërgjall, lëm... kur të pishen kushtet, i thoshtë, e, është si puna ti fiku të tatë, tha, që kur ke folti, tha, fiku i më pjek tre herë, tha, kështu që edhe puna kësaj pjekje së kushteve. Piqe kushtet, nuk është pjekje kushtesh, është pa mundësi i dashurim, është pa mundësi, është, imaginohet ashtë unë që nuk kam lidhje fare, nuk deri më sot të pak të nuk kam pasur lidhje as me producentin, as me këtë, as me atë që dilte kërkonte, as me atë që dilte përplaste kokën mur, as me atë që fliste në... Ndoshta kam pasur lidhje vetëm me çik kokforcin time, po edhe gjëra thënia e gjërave troç, po në fund fundit po sishim neve që t'i dalim përpara dhe ta marrim në krah karrocën. Edhe unë mendoj që duhet të bëhet një moment, është koha e durë në një mbështetje institucionale. Kthehemi pas sërish para 90-s, në atë kohë që u xhironi që shpenzimet kanë qenë kolosale. Duke parë dhe filmat me luftë, pra duke përfshirë makinat, djegë makinash etj etj.
Pra investon të shteti, pra ishte zëria, nuk ishte individi të kërkon të para për një film. Filon të filmi, tani, qita skenari. Bie, dhe më thënë, është problem shumë, dhe më thënë, sepse shteti edhe në shteti duhet të qosh projektin, të miratojnë, nuk interesohet fare, bërë film së medis fare. I shkoje me leje krijimtarie 6 muaj. Një skenarist shkonte me leje krijimtarie 6 muaj. Shkonte diku, mbyllej në Sarandë, mbyllej në Voskopoj, në Dardh, në Korç, në Theth, në Shkodër, shkonte, mbyllej, fliste me njerëzit, bisedonte me njerëzit, rinte shkruante gjithë ditën, derisa dilin ato filme që kanë edhe batutat e tyre, kanë edhe perlet e tyre, që kanë mbetur, janë bërë virale, janë bërë... Që të kriohej mirë. Po, sepse... Mendoj gjithashtu që dashuria e aktorëve në atë kohë ishte e madhe për filme për të luajtur. Ani me të dëgjuar e kam, sakrifikonin, pra edhe largimin nga familja me muaj të tërë, edhe qëndrimin në temperatura të urta shumë në borë, ose të larta, pra për të realizuar një film dhe të pashpërblyer. Tani po të marrim kosto tani pra janë të pashpërblyer. Ne shkonim në film, nëse punonte teatri nuk merrte lek. Nuk paguheshin. Merrin vetëm dietat kur ikën. Dietat. Kaq. Është kjo është koha që kanë jetuar atëherë. Por duhet të themi që ka ndryshuar koha tani. Tani për shembull nëse dikur një skenarist, një regjisor kishte atë privilegj rehati që tha Beni, sot nga fillimi deri në ditën e fundit, qoftë kur dalin në promocion si dita e sotme, mendja gjithmonë është si do ta paguaj atë tjetrin, si do të paguaj këtë. Pra leku është gjithmonë, dhe faktikisht filmi vetë është industri që paraja është pjesa më e rëndësishme. Ajo e ndërton. Dhe nuk është kaq lehtë. Për shembull, të bësh një skenar, duhet mendoj çka të kategoritë filmave, se ne po flasim me çik sikur çdo gjë është njësoj. Është tjetër gjë të bësh një javë pushime dhe e quan film, dhe e xhiron me një, si thua, me një kamera digjitale. Është tjetër gjë fare të bësh një film me përmasa të tipit sistemi rrugë të bardha, nëntori i dytë. Ato nuk janë skenare. Jo, unë jam vetë një hall në një vuajtje të madhe që po të fillosh tani, kur nuk do të vijë dita që unë do të them produksioni dhe postproduksioni është i barabart me preproduksionin. Shumë e gjatë. Pra, është proces shumë i gjatë. Unë di që në ato filma, për shembull, nuk ishte një aktor që bënte pra për të përzgjedhur, ishin 2-3 për një rol dhe u zgjidhte një kush u përshtaste. Ka qenë një gjë interesante, të paktën me çfarë kam dëgjuar nga babai im, aktorët edhe të vegjël, edhe fëmijët kërkoheshin edhe në shkolla dhe në sporte. Pra ka patur një ka qenë shumë serioze. Gjatë se Keko rrinte 6 muaj duke kërkuar të tjerë figurantët ishin figurantë po duke sikur ishin aktor në film. Kam mundësi tani kam dy para, kam dy mish, kam tre kamera. Ishin edhe shumë personazheve ishin mes 600 fëmijëve u zgjodh njëri. Mos diskutoni domethënë audicionet e fëmijëve, diskutoni kur hynin në shkollë neve. Un personalisht në ditën që kam hyrë në shkollë, në konkursin e përgjithshëm kanë qenë 2500 konkurent. Në konkursin e vogël kanë qenë 850 konkurent. Dhe ne kemi hyrë për shkollën, dhe ne kemi hyrë 13 veta. Imagjinoni tash. Çfarë përzgjedhje ka qenë? Çfarë filtri? Çfarë privilegji? Tani po bëjnë filma dhe ato që nuk kanë marruar fare Akademinë e Regjisorë apo kanë lidhje me filmin. Kam para dhe bëjmë film. Po mirë, është një eksperiment. Pjesa e shkollimit është e rëndësishme. Edhe publiku bën vlerësimin. Jo, ti e prekë shumë bukur, unë mendoj gjithçka është politika shtetërore, qeveritare, e cila nëpërmjet institucioneve të veta, siç është QKK e të tjerë, duhet që të ndërthuren dhe të subvencionojnë. Nuk bëhet dot filmi vetëm, sidomos në Shqipëri. Unë e përmend ajo pa qëllim që parë. Një film i tillë, me aq sa pash, sepse unë kam studiuar edhe për te Shqipërisë në Amerikë, skena të tilla, xhirim të till nuk shkon kurr më pak se sa 1 milion, 2 milion euro. Kurse këtu kostot janë të tmerrshme të ulta. Dhe pa një subvencionim nuk mundet të shkosh dot ke spektatori. Prandaj kërkon një mbështetje shumë të madhe. Unë kam mbështetje në rastin e filmit njerëz e fatet do ndodhin ndoshta e kundërta. Është sinergjia, është pasioni i madh, këmbgulja që detyron më vonë vëmendjen shtetërore që thotore më fal po. Po flet mundet, për shtetin, po flet për historinë, po flet për të sotshmen, atëherë u dashkam mbështetur. Ka dhe të tilla rrugë si vjen nga poshtë. Ndoshta mendoj që kjo do të jetë historia, por derisa jemi përballë audiencës, unë për veten time do t'i bëja ftesë çdo kujt të shikosh një film shqiptar është patriotizëm, sidomos sot. Me biletën tënde, nuk po shkon të hash vetëm kokoshkat e tua, por është e sigurt i dashur, nuk e di spektator, telespektator, ku ndjek,
është e sigur që po investon jo vetëm borxhin që i kemi artistëve të papaguar, por filmit të ardhshëm që do të vijë. O kënaqesh vet është kënaqësi. Pika e parë është kënaqësi, del nga rutina jote, është. Më thuaj, kapim vetëm një rast, bëni se të ndryva. Jemi me Telekomand, po shikojmë lloj-lloj platformash. Sa po shikon një film shqiptar? A nuk është e vërtetë çirit sa sekonda më shumë? Po ti ngjet pak aty. Po identiteti pra njeriu shkon ke identiteti vet. Unë këtu jam vet, këtu kam jetën time, të parat e mi. Kështu që kur neve këtë gjë e bëjmë të institucionalizuar me politika, dhe mua kjo gjë më ka bërë përshtypje shumë nga shqiptarët që janë sot jetojnë në pjesë të ndryshme të globit. Fëmijë nga mosha 12-13 deri në moshën 25 vjeçare, të cilët nuk e kanë parë realisht si mosh filmin, serialin atko, sot më shkruajnë me dashuri të madhe sepse prindrit e tyre kanë bërë atë që e kanë folur dhe jo, dhe kanë vizionuar shumë sportisht, kanë vizionuar. Kanë parë, se unë 6 vjeç kam qenë, por e mbaj mend dhe di shumë mirë sepse e kanë parë shumë herë më vonë. Dhe domethënë kjo është një kënaqësi e zakonshme mbi të gjitha. Edhe unë mendoj se ka një dëshirë shumë të madhe për të parë produkte kinematografi po gjithçka që është e jona është dëshirë që të prodhohet. Sa duhet të përzgjidhemi, nuk duhet të hyjë në kritika të tilla. Përzgjidhemi sepse po shkojmë drejt asaj që Katerina këtu gjithçka është populli shqiptar, është populli talentuar. Unë këtë kam të paktën me çfarë edhe Arda. Bën krahasim, po. Çfarë pasha ndej? Për shembull, ku kam studiuar historinë e kinemas botërore, kishte një moment që do unë fusja kinemas shqiptar. Më beso, aktorët shqiptarë, jo kaq shumë për kulturë dhe përgatitje profesionale, po për vetë gjeografinë, jetën, historinë ku jetojnë, janë aktorë të lindur. Unë nuk besoj që ka kaq shumë jashtë shtetit sa çka jetën shqiptare. Jashtë shtetit për shembull luftojnë për të fituar një vend pune dhe e fitojnë. Shqiptari çdo ditë do luajë një rol të ri për të siguruar ditën. Kjo është aktrim. Ndaj quaj aktrim. Kështu që as për tepër pasaj dielli, mesdheu, deti, mali, shqiptarëve i jep një portret jashtëzakonisht interesant. Dhe kam nga një regjisor amerikan që më tha Leonardo, aty unë në Shqipëri thash i pash të gjithë portretet. Unë aty shikoja të gjitha, amerikanin, italianin, të gjithë. Do të ka një lloj ngjyre vet. A është më tepër të shpirti shqiptar që është një shpirt, si thua, sanguin. Vet. Vet. Kështu që kinemaja shqiptare është aq më tepër dhe tjetra, që thash unë përmenda filmin Prokurori që e pash përpara 3 javësh, një është një eksperiencë e re tani jo vetëm e, si thua, e Shqipërisë. Këta janë njerëz që shkojnë, ikën dhe vinë si dhaskal todri me gërma dhe duan të bëjnë filma. Pra kanë një eksperiencë të re dhe kinemaja shqiptare unë mendoj që gjithmonë ka për të pasur. Prandaj duhet të kthehemi tek subvencionimi. Që ta shohim pra gjithë këtë talent, ta shohim se realisht ka, po nuk arrim të shohim punën e tyre. Ka politika të tilla, duhet të them një gjë që unë tani e mora vesh. Kur shteti të jep një para publike, sado qoftë ajo, menjëherë është një kredibilitet në rajon që njerëzit vinë dhe të bashkohen. Dhe filmi pastaj shkon me para më shumë dhe të tjerët vinë me servise, pa ta dhënë lekun kesh. Ty. Dhe ndërkohë filmi pastaj ka arritur qëllimin e vet. Tani çfarë ndodh? Po ndodh në rastin e këtyre djemve, të gjitha gjërat fillojnë nga Papa Dimitri, ke producenti, mbaron ke skenaristi dhe të gjithë han, prandaj që quhet un han mishin e tyre. Dy fjalë vetëm. Apo bën, mos ju masakrova me Sagjon. Jo, drejt tash i mirë je. Problemi është që na ka rënë mishi, na ka rënë mishi copa copa nga pantallona. Dy fjalë vetëm përpara se të shkojë në publicitet për projektin që kishit në dorë, se përmendët 2-3 herë. Kemi ardhur për Benin, nuk e di Benin ale jon që të flasim pak për po. Atëre, unë do doja të thoja vetëm një rast që më ka ndodhur. Vetëm për t'ju afruar prapë ke filmi që po bën Benin me Papa Dimitrin. Vetëm për të arritur në ditën që ti do të fillosh xhirimin, mua më është dashur deri tani jo më pak se 3 vjet. Pra, së pari herë ishte respekt ndaj veprës së dikujt që ka shkruar 50 vjet. Duhet lexoja 30 libra të tij. Që kjo donte një punë 2 vjeçare, edhe është bërë gjatë Covidit, duhet ishte i smur gjithë njerëzimi që të bëhenim gjëra të tilla dhe pastaj u ndërtua një skenar dhe ky skenari u bën në 4 drafte. Dhe në fund fare mu deshtulltoja për në New York, merja para nga komuniteti shqiptar, amerikan, që janë atje, s'kam probleme me shifrat, u deshën 16.000 dhe i dërguam në Hollywood që një ekspert që quen Script Doctors Ben,
këta njerëz e rishkrujtën skenarin edhe e kthyen në një standard botëror dhe skenari ka ardhur. Deri tani kanë kaluar 2 vjet e gjysmë, 3 vjet. Dhe tani unë jam akoma duke luftuar dhe duke pritur disa lajme të mira nga ndjeshmëria e perëndimit. Ndjeshmëria jo, ndjeshmëria e politikës shqiptare që të japim buxhetin e tyre sepse nga jashtë kemi edhe ne. Po bëhet fjalë për lekët nuk vijnë më me historinë e jetën e dhe veprën e pullum kullës. Gjatë, kështu që i bie që po mendohet dhe po punohet, duhet jetë shumë emocionuese. Domthonë, ka shko që po e pret të kopsitet e gjitha, kur të finalizohet, do jetë shirim. S'kisha duruar në njerë ka gjatë, një të ndimë. Falemderit shumë, shumë, shumë që ishit me ne sot. Në datën 1 nëntor, njerës dhe fatet nga 1 nëntor, njerës dhe fatet, në tek që të u dhe milenium, në gjithë lëngin e maje, gjithë nëndorin jeni aty me neve, besoj që edhe ne do jemi me ju. Dhe ama nëse mund të bëj një thirrje që kam bërë shumë shpejt, mos i xhironi ato filmat me telefona, me çfarë më ndohen në për kinema dhe i nxirni, po shijoj në kinema se ka tjetër magji. Një njeri që ka qenë shpesh dhe ka parë. Shikoj një tamam, siç është. Edhe me dinjitet, edhe kur e shikon vetje me dinjitet kur e shikon kinema. Ku do jepet filmi, në çfarë platforme? I thash, në një platformë me pagesë. Po pse me pagesë? Po sepse është djersa atyre njerëzve që kanë xhiruar atë, është me pagesë. Çdo gjë është me pagesë. Dhe bileta është kur shkosh edhe 5000 lekë, apo dyqani i bukës nuk të fal njerë i bukën, pavarësisht se bën 40 lekë vjetra. Është çmenduri, domethënë, duhet të kuptojnë shqiptarët që bile ajo që thanë Ardi, investimi i tyre kashi artit shqiptar dhe kashi këtyre njerëzve është i domosdoshëm dhe është i bukur në përgjithësi. Ai sukses. Respektojmë punën mbi të gjitha. Faleminderit shumë. Shkojmë në publicitet, takohemi pas pak me Komandita Home. Mirëpres telefonatën tuaj për të fituar dhuratën e sotme nga Komandita Home. Si që shikoni, është një set, seti Rekta me lugë, pirunj, thika, të cilat janë të gjithat kompletuara. Këto sete ju sigurisht nëse dëshironi që t'i bëni tuajat, mjafton të shkoni në dyqanet e Komandita Home, apo të vizitoni faqet e tyre online, website-in, dhe fare thjesht pra mund të porosisni. Tani kush e ka fatin të fitoj, mjafton të përgjigjet në 4 pyetjet që unë do të bëj, të jenë 4 përgjigje sakta. Nuk e dini, kaloni pas të pyetja tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, si e ke emrin? Gjeta, mirë erdha. E dashur, je gati të luajm? Po, tashi. Hajde, gati. Fillojmë me kohën, sa stin ka viti? 4. Si quhet vija ku qielli bashkohet me tokën? Pak. Emri i cilës shenjtore ka spitali i Tiranës? Mën Tereza. Si quhet profesioni që merret me përpunimin e drurit? Barangos. Sa brirë ka dhia? 2. Po këmb? 4. E ke gjetur, ok. Ke fituar. Faleminderit, faleminderit e dashur. Faleminderit edhe ju. Edhe mua më zënë emocionet, kur përgjigjen e juve. Sa brirë ka dhia, sa këmb? Ja, këto pyetje që t'ju zëm pak shtu për në befasi. Dhe janë të thjeshta në fund. Të përshafoj. Faleminderit. Dhurata është e jotja, mund të vish në shi e shtëpie ta marrësh kur të duash. Okej. Atëherë, unë do doja në fund. Faleminderit. Faleminderit, të përshafoj. Do doja në fund që t'ju kujtoja të shkonin në Komandita Home për të marrë gjithçka që ju dëshironi për shtëpinë. Blerjet që ju mund të bëni atje janë gjithmonë me çmime të mrekullueshme, qoftë për kuzhinën, siç është dhurata e sotme, për dhomën e gjumit, për dhomën e ndenjes, për udhëtimet e gjithçka tjetër. Do doja në fund fare të falenderoja Blue Rene Creates dhe Blue Rene Blossom, të cilat me artin e tyre na kanë zbukuruar studion ton. Faleminderit shumë për këto punime me lule natyrale dhe sigurisht me pakëz shije vjeshte këtu në shije shtëpie. Faleminderit që na ndoqët. Ishte kënaqësi të kalonim një tjetër paradite bashk. Nesër takohemi përsëri në orën 9.